Kompania Stone Castle është një kompani e madhe e cila mirret me prodhimin e rrushit, për punimin e tij në lëng të rrushit, vera dhe pije të fortë alkoolike. Kjo kompani merret me prodhimin e rrushit, të verave dhe pijeve të forta alkoolike. Ku për momentin posedon diku rreth 700 hektar vreshta aktiv, nga kjo sasi diku 80% e rrushit shkon në përpunim të vera, ku 20% janë varietetet e rrushit të Tryezës. Ka një teknologji e investimet që i ka bo pronari, sot kemi një teknologji mjaft moderne, në të dyja pjesit të prodhimi verave të bardha, po ashtu të prodhimi i verave të kuqe. Ne kemi një laboratorium të certifikuar, me cilin i përcjellim të gjitha këto prodhime, dhe me cilet kemi arrit një cilësi jashtëzakonisht të lartë. Për momentin, kompania eksporton në shumë vene të Evropës, bashkimit evropian, po edhe në rajon. Por mas mirë të qëndrojmë me Kroacinë dhe me Shqipërinë. Sa i përket teknologjisë, si që thashë edhe ma herët, është një teknologji e kombinuar italiano, gjermano, francese, po dominon më shumë teknologjia italiane. Ne i prodhojmë verat e kuqe, verat e bara dhe verat roze. Unë isha ndalë pak të teknologjia verat e kuqe, ku spari, pas pranimit të rrushit në vend pranime, dohet vetëm pjesa që quhet skelet apo frenja apo gërdhanja, si ta quajmë si, kurse pjesa tjetër komplet e pulpës, langu i rrushit, kokra dhe levora shkojnë në proces në tanqet e fermentimit. Kjo ndodhë për arsye dhe është dallimi mes teknologjisë e verave të kuqe dhe verave të bardha, aty që ndron dallimi se teknologjia verave të bardha hynë langu i pasë në fermentim, kurse teknologjia verave të kuqe është ky dallim do të futet pa tjetër edhe kokra dhe levorja e rrushit. Është me rëndësi të ceket se materet të cilat i duen verës kuqe, materet gjyrose apo që ne e quajmë antociane, jo në levorin e rrushit, prandaj ndodh edhe kjo që në fermentim të futet komplet pulpa. Kryen proceset, mandej duhet bëhet çdo ditë një përzirje e komplet pulpës, e marrim prej tankun poshtë dhe e gjujmë e hudhim nalt, mënyrë që procesi i macerimit, i nxjerrjes së këtyre materieve gjyrose tjetë sa më i madhë. Për cilët, harrohet ju them në fillim, para se të hynë rrushin fermentim, matën tre parametrat bazë, janë sheqeri, janë acidet e plota të rrushi edhe pH-ja. Domethënë, masi ti kemi këto analiza, na fillojmë procesin e fermentimit apo të zirës. Fermentimi është fermentimi quhet alkoolik, është sheqeria i cili kthehet në alkool etilik dhe gaz dioksid të karbonit. Sa më shumë që ekstrahojmë, sa më shumë që nxjerrim gjyra, shanset për me pas vera të kuqe më të mira janë më të mëdha. Dhe gjitha, verat e kulminante vinë prej rrushnave varietorë, si për shembull Cabernet Sauvignon, Merlot, Shiraz e tjera, edhe Pinot Noiri, kurse i kemi edhe disa varietete të cilat japin verëra cilësore. Kemi arritë të bëjmë një cilësi të lartë, sot ne krenohemi me verat tona, sidomos me Cabernetin Reserve, Chardonnay në rezerve, Shirazin, Pinot Noir e shumë vera tjera. Me ligjin e verave të Kosovës, nuk është më pije alkoolike, po vera është produkt bujësor, dhe i duhet të ruhet, se vera është në gjithmonë në proces, është në organike, edhe duhet të ruhet. Është ligjë në venari që ena gjithmonë duhet të jetë plotë, mënyrë që kontakti i verës me ajrin tjetë sa maj voglë. Bakterit të cilët e prishin, në shkatrojnë venën, njën bakterit ufullore, acetike, të cilët janë aerobe, dhe nese ne nëse ju zvoglojmë kontaktin me oksigenin arit, zhvillimi i tyre është i vogël. Dhe në kështu, është ligjë në venari që jena gjithmonë duhet të futët në fytë. Cile o mjeti kimik i vetëmi cili përdoret në venari për me rrujtë venën është dioksidi i sulfurit. Duhet caktohen dozat e caktume, mënyrë që të shtohen venë, që ajo të ruhet nga bakteret dhe nga këpurdhat të ndryshme. Domethënë ka rolin dy fish e së dyshi, është antiseptik, shkatron bakteret dhe antioksidans, domethënë që do të rruan venën nga oksidimi nga ajri. Tek vera, zakonisht për me qenë një vend cilësore, kryesisht bëjmë dy llojet analizave, janë analizat fiziko-kimike të cilët i bën laboratoriumi,
dhe shohim sa në vend ka alkohol, sa vena ka acide, sa vena ka ekstrakt, sa vena ka edhe dioksid të sulfurit të tretur, si dhe analizat vlerësimi që quhet vlerësimi organoleptika, vlerësimi me shqisa, ku matën diku 4 parametra kryesor, sa vena është e kthjellët, sa vena e kuqe ka ngjyrë, çfarë aromë ka vena, si dhe në përgjithësi çfarë shije ka vena. Dhe nëse këtu një teknolog, një enolog i mirë mund këto dy parametra ti balanson mirë, atëherë besoj që vera do të jetë cilësore dhe vera kuqe do të jetë e mirë dhe padyshim që do të ketë edhe treg edhe gjitha gjëra të tjera. Unë gjindem në lokacionin e Rahovecit, konkretisht në kompaninë Stone Castle, cila mirët me prodhimin e verërave, e posa që resht ne do të diskutojmë për verën e kuqe. Kompania Stone Castle posedon afro 800 hektarë vënejshta, do më thonë për cila mirët me prodhimin e verërave. Une do të foli pak për verën e kuqe. Vera e kuqe është tradit e Jonia, është produkt dhe është për nevojat e qytetarëve. Vera është përmendur para 5000 viteve. Origjina e verës është nga Iraku i sotëm. Për verën fillojmë, nëse dojmë me prodhu verë, atëherë në lëndën e pare kemi rrushin. Nëse e marrim rrushin dhe e bim në fabrikë, dhe më thonë, atëherë i kemi makinat posashme për që bëjnë shtypjen e rrushit. Në kohët e lashta, vena është prodhuar në mënyrë primitive, klasike, duke e shkelur ose e shtypur me këmbë, ku ka pas edhe higjena nuk kon e mjaftushme, kon pune lëdhshme, kështu që sët janë makinat moderne të cilat e bëjnë shtypjen e rrushit edhe e ndojnë kokrën e rrushit nga levorja, grumbullohet, do me thonë, akumulohet lëngjo dhe kështu vinë fazat me rendë që i potencoj me heret kolegu im më parë. Para se të marëm rrushin, duhet të dimë pjekurin e rrushit. Duhet të dalim konkretisht në vend të gjarjes, në vneshta, dhe të shikojmë sa ka rritur rrushi për të pjekur. Për të ditur sa ka rritur rrushi për të pjekur, jenë disa metoda. Ato duhet të konkretizohen me anë të durve, duhet të preket rrushi. Rrushi shënë një lëngë në gjithshëm i cili në gjithet në përdur. Kokrat e rrushit janë në gjyrë kafeje dhe janë edhe insektet të cilat të regojnë për pjekjen e rrushit, e veçanërisht është bleta edhe disa larva. Rol të madhë luajnë sheqernat. Për me pasë rrushi sheqerna më teper, atëherë kushtet klimatike gjatë verës, sezonës verës duhet të jenë të nxehta, diku 35 gradë. Nëse temperatura gjatë sezonës verës është përmbi 35 gradë Celsius, gjithmonë rrushi do të jetë më shumë sheqer, diku logaritet 25 dhe 35 sheqerna, nëse do më thonë kushtet klimatike janë të nxehta. Gjithmonë nëse dojna me vjelë rrushin, preferohet në kohet e hershme, në mëngjes herët, ku temperaturat e ajrit maksimale do të me qenë 8-15 gradë Celsius, të vendosit rrushin e për arka, edhe të të bëhet një transport sa ma i letë, për asyje që kur djenë në makinat shtypse të jenë temperaturat ma të tullëta, për fermentim është më mirë, edhe të hudhet dioksidi i sulfurit, 10 mg për 100 kg rrush e kështu më rabë. Kompania Stone Castle diku ofer 10 milion litra grumbullon mrena vitit dhe është një arritje sukseshme për asyje se përveç në vendin tonë, kjo kompani ka arritur edhe të bëjt eksport në vendet e Evropës. Për këtë arsye edhe Ministria e Bujqësisë ka bërë licencimin edhe të vneshta, një ashtu edhe të verërave, është bërë licencimi me standarde evropiane.